Kompania Doni është njëra nga dy bizneset që tani më janë duke e zhvilluar veprimtarinë në parkun teknologjik të shtimes. Në depon grumbullose tani më janë vendosur produktet e ndryshme ushqimore të fermeve teksane dhe më gjerë. Në Doni janë të kënaqur me kushtet që ofrojnë këtu për bizneset. Kushtet fillimisht se na kemi ortu para 2 vite, fillimisht kanë qenë dikon 80% domethënë plotësimi i kushteve për llojin e kësaj pune. Pastaj, mbas një vite, është ndërtu edhe muri mbrojtës për shkak të vërshimeve dhe mbrojtjes nga ujrat. Dhe tash, vetë peshini që në këtë park të biznesit po investohet shumë, ministria dhe komuna e shtimës, më bashkëpunim, kështu që perspektivën e shumë në këtë vend si kompani. Në drejtorin për zhvillim ekonomik thonë se janë përpjekur që bizneseve të interesuar të kryojnë kushte së më të vërtetshme për punë. Përveç infrastrukturës fizike, e cila tash që domethënë kemi investuar do të thotë një shumë rreth 1 milion euro, së bashku do të thotë komuna e shtimit, Ministria e Tregtisë e Industrisë dhe Komisioni Evropian, ne jemi përkujdesur që bizneset të kanë lehtësira edhe të tjera. Ta zëm do të thotë bizneset që do të vendosen këtu do të thotë kanë do të thotë mundësinë që leje ndërtimore ta morën pa toksa, do thotë lejen e morën ndërtimore, por nuk paguajnë toksa. Toksa në bizneseve që kemi hequr më herët. Pastaj gjithë ato biznese që vendosen këtu kanë një qirov simbolike, do thotë është vetëm 10 euro për orë, do thotë në vit, kështu që është një simbolike dhe ato mjete do thotë që do të grumbullohen nga kjo qirov kryesisht do të investojnë këtu në mirëmbajtjen e porkut. Pastaj kozgjatja është deri 99 vite, ashtu siç e lejon ligji në maksimum. Ditë më parë, kjo komunë me Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë nënshkroi pjesën e tretë të kontratës për bashkë investim në këtë projekt. Në vazhdim e bashkëpunimit me Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë për me kriju, domthonë një ambient të favorshëm për biznese, e kemi